Cila është kategoria apo administrata? Me një fjalë të vetme, pjesa e pensioneve dhe debatit për skemën e pensioneve është e ershme, do të vazhdoj të jetë dhe di që në dijenin time qeveria është duke u marrë me një reformë të re të pensioneve që duhet kishe filluar këtë vit. Okay, thelbi nuk është reforma e pensioneve, thelbi është pensionet në momentin që nga buxheti i shtetit dalin rritje edhe këtë vit më shumë se 30 miliardë që shkojnë te skema e pensioneve për të siguruar që pensionistët marrin pensione dhe pjesa tjetër që është më shqetësuese. Një studim i Bankës Botërore që thotë në vitin 2030 të gjithë ata që dalin pension nuk mund të marrin pension më të lartë se 7000 lekë për shkak të kësaj skeme, do të thotë që është një emergjencë me të drejtë, prandaj po ndërmerret një reformë, si punë reformës pagave. Për sa i përket pyetjes tuaj se cilat janë kategoritë që do të këto kategori janë deklaruar në, siç u thash, në prill dhe janë te skema e rritjes pagave për gjithë kategoritë. Pra, janë unë kam po të doni jo kam përmendur në përpara, janë me numër të caktuar njerëzve që janë në të gjitha sistemet, siç është shëndetësia, parësimi, ushtarakët, policia, e kështu me radhë. Edhe rishikimi i buxhetit që u bë me aktin normativ numër 5 në fund të vitit që kaloi në parlament dje, ka një pjesë të caktuar që lidhet pikërisht edhe me përmirësimin e të ardhurave. Unë ju thash që ishte planifikuar që në mes të dhjetorit të kishim një rritje të pagave sipas strategjisë të hartuar në fillim të vitit. Dhe nuk e ditën se do të jetë akoma potencialisht e vlefshme si qeveri. Kështu që janë kategoritë që kemi thënë, përfitojnë arsimtarët, përfitojnë ushtarakët, përfitojnë policia e shtetit, përfitojnë dhe disa kategori tjera deri tek zjarfikse shumë rrallë. Pra, sot po të shikosh në sistem dhe un mund të hap dhe t'ju lexoj numrin e njerëzve që përfitojnë. Janë 135.000 personat që punojnë në administratë, të cilët përfitojnë me fazat deri në prill të 2024-s. Atëherë kur paga mesatare në shtet duhet të jetë 900 euro sipas kërkesës deklarimit kryeminist dhe sipas asaj që është arritur. Sot që flasim, paga mesatare është 82.000 e pak lekë, pra 820 lekë vjetër. Shohim një tabelë, shpenzimet e planifikuara për 2024-ën. Totali, si thash, ishte 735.9 miliardë ose 7 lekë ose 7 miliardë euro. Këto janë kryesoret, 11 miliardë për rritjen e pagave nga një korriku 2024, shpenzimet për interesa 66.2 miliardë lekë, 5.3 miliardë lekë rezervë për kursin dhe normat e interesit, shpenzimet operative 63.2, shpenzimet e buxhetit vendor 71.1, grante për pushtetin vendor 36.5, shpenzimet e fondeve speciale 249 miliardë lekë, skema e sigurimeve shoqërore 178 miliard lek, indeksimi pensioneve 4.1 miliard lek, bonusi 3.6. Bonusi e pensionistëve 3.6 miliard lek, skema e sigurimeve të kujdesit shëndetësor 58 miliard lek, fondi kompensimit me vlerë pronarëve 5 miliard lek, prish për ndjekurit 1.2 miliard lek, për bonusin e lindjeve 2.2 miliard lek, fondi rezervë 2.5 miliard lek dhe investimet publike 128.5 miliard lek. Ok, kjo tabela e shpenzimeve dhe më pas mund të rikthehemi për të parë kategoritë veçanta, dua të shohim edhe një fragment nga zhvillimet e Komisionit të Ekonomisë sot, të cilat ishin me ëmbëlsira për të prezantuar indeksimin e pensioneve dhe rritjen e pagave.